Përshëndetje dhe mirëmbrëma të dashur shikues, se jemi pra dhe sonte si çdo të anë në orën 19:30 minuta me emisionin e sportit pasqyra sportive, ku sigurisht gjithmonë kemi temat të vendit të kushtuar sportit. Për sonte do të ndalemi tek futsal Shkupi, ku do të flasim për fillimin e këtij sezoni, ecurin, ambicjet e klubit. Për më shumë në studio kemi të ftuar futbollistin Arsim Fazliu, njëkohësisht edhe kapiten në futsal Shkupit. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët Arsim. Mirëmbrëma, përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Mirë u gjeta. Arsim, fillimisht do doja të ndalemi tek ndeshja që kishte që zhvillua këtë fundjavë, fakt derbi kësaj xhiros, të themi xhiros 4, takimi mes KMF Projekt dhe sigurisht fitua këtë ndeshje 1-0. Po, qështë e pritëm, e të shumë e pregadit për ndeshjen, dullëm fitues kënë ndeshje, edhe mundem më thënë që është herët pak, për në kampionat që folen, po është një ndeshje shumë e rëndësishme. Êshtë mirë që fitohet një derbi. Shumë e rëndësishme, po që fitohet një derbi, po e kene konkurent kryesor, edhe me një fjallë edhe i tregum që aje kësha kaloj sezoni i kalum që u shpallën kampion se vep Covid-it ndërprej liga, u ndërprej dhe i tregum që kush është kampioni i vërtet. Në fakt, me këtë fitore dëshmuash se kampionit vërtet. Do të bisedojme për këtë temi ndërprerë para kohë që KMF Projekt u shpallë kampion në vitin e kalur, do të doja pak të flasim edhe të prishmërit e këti takimi ishtë ajo që u pregatitët themi fituat të ndeshën 1-0, golashënues i vetëm ishte Recep Sulejmani. Po, imi pregatit shumë mirë për këndeshja. Duhet me të falendru edhe trenerin që kemi për debutant trener, thamë për këtë sezon, Frida Gushin, që në ka pregatit shumë mirë, për këtë deshe që ka pregatit me shumë mirë maksimum, edhe që mi kemë pregatit që kemi bërë planet, ashtu dhe në dulë. Ta falë zotit, mirë kalu. Jemi suar zakonisht, shohim në ndeshjet e futsalit, ka më të përgolla. Kjo 1-0, kjo 1-0 dëshmon që ka qenë një ndeshje mjaft e fort. Me kuptime fjarët, derbi, që ka qenë, vërtet që ka qenë një derbi, të regon e rezultati, rezultati në gushtë të kanë shumë. Po që është një gol kënë ndeshje, ku shqipke gol i pare? Një gol është vendimtar këtë takisht. Posë temi këti triumfi, fitore e madhë është edhe faktis se përmendë pak më ere që dëshmuat se vitin e kaluar ishte bërë temi këtë rast padresi për futsal Shkupin, që KMF Projekt u shpal kampion në kampionatin e ndërprerë para kohë. Po, na besojmë se na banë në padresi neve si klub, se ndërprej kampionati kur patëm na ndeshet luem e më thonë kone zdiqa që da gjiro ke me rallë, që pa në të lujmë me KMF Projekt, ne pa në të lujmë të qëtunën, a kjo ndërprej kampionatit të ejtën. Aja loja ishtë loja vendintarën, u desh, si pas ne, u desh me leju, me leju organet e afë, nuk e di kështë për gjecë, për e të ka desh me leju, që të lojë të lujmë na, kushtë fiton në parket edhe qaj në falë në qëpa dhe fitues. Kështë në kampionatit, kampion. Në këtë rast dhe ju kënë njërë me një motiv shtesë që të dëshmojtë fakt se kush është të me mirë. Dëshumë që në banë në padrejtësi për kampionat e kaluam, dëshumë që kampionatit zgjidhët në parket. Sigurisht. Si ishtë atmosfera në palestër? Kishit përkrahen nga tifozët e futsal Shkupit? Po, për gjithësine, për derbi, në përkrahen shumë tifo klubi shvercerat. Ato i kemi leta shtesë. Për gjithëmori kemi leta shtesë. Aja është motivim tjetër, kur të njështë në fush, kur ki dhe publik, kur ki përkrahje, tjetër motivim ki. Ju kanë munguar gjatë vitë shkuar kur ishte dhe pandemija? Po, disëm, kërë pandemija, pa tifos, nuk ka shta janë. Futbol e lutë për tifos futbol. Për disi futsal e futbol e lutë për tifos. Këtë rast, si e kemi për momentin atmosferën e ekip edhe për kunder temi disa largimeve që janë bërti kë futsal Shkupi, me i thatë po vazhdoni në mënyrë të shkëllqyëshme, 4 gjiro, 4 fitore, një e curit temi pozitive. Në kanë largu për kampionatet të kaluar, i kemi larguar 2 toaletarë, për disi edhe që kemi ndrim të trenerit, Venë Zoran Lekicit është atë Ferida Gushi, që kanë letarë, po plus është edhe letarë edhe trenerë është, me një kohë. Po besoj që shumë mirë, basë pregatitit që i këmë banë, para sezonit,
edhe qa sezon dhe bëmi që pregatitë, bëmi se cilë ndeshje, himi ndeshje për ndeshje shkojnë. Besoj shumin, imi pregatitë në nivel, ka ofëri në klub, përgjësi i mirë është një, i shka vazhdojmë që shdojmë. Sa është të themi vështirë dhe për Feridin këtë rast, edhe si lojtar, po edhe si trajner, edhe me gjithë atë ka rezultate pozitive? Po, që është edhe, ka edhe presion, pak e diqme së është edhe sezoni partë, edhe si trajner, alta s'ka përvoj njerë, po njerë shë është shumë minë të kalu. Përmendëm disa erë, 4 ndeshje, po edhe që fitore, një e curi pozitive. Këtë rast, mund të themi, fitoria më rëndësishme ishte derbi kësa jave. Po, e dishtë, mos, se këto i kemi konkurent kryesor, këmë Furrek, plus edhe klubi Ermen Bajrami, ala to i kemi konkurent. Mesoj, na tre klubi jemi për... Po, aktualisht jeni ju në të top 3, themi, të tabeles, ndani vendin e parë së bashku me 12 pikë me Ermen Bajramin. Po, ta shumë, mësë edhe këtë gjyra që është lujnë ato... Lindër me zveti këmë fëprek me Ermen Bajramin. Këtë rrasë sërish do të ketë një derbi me styre. Po, do ketë një derbi, që është ta shofë me vartë rëzallë i prijatimve, nështë është ka në favoritumin. Të flasim për ecurin e klubin, këtë rrasë të themi është mirë, ka ecuri pozitive, ka fitore. Cilët janë, themi, ambicjet e klubit për në tarme? Po, ambicjet e klubit janë, themi një klub stabil, që është kërësore a njerë, ambicjet të është të shpavë në kampion. A pisa jemi formu, pisa jemi garojmë në ligën e futsalit, ta në konë kemi shku për të shpavë për kampion, për kampion të maqenisë, plus e jemi shpavë dyherë, dy-treherë një shpavë, plus e kupën e maqenisë e kemi marë. Ta në konë, ta në konë, këshimi të arim sa ma lartë e ma lartë, që me këshimi me ngrinë nivel ma të lartë, futsal shkupën. Bëjmë një krasim, sa është ngritur dhe rita është futsal shkupi, pasi jeni shpalur disa erë kampion, keni e curi pozitive, si e shifni tani, dhemi, gjendjen momentale, këto, se jo, këtë vit të fundit, të zëmë, mund bëjmë një krasim, ka ngritje të klubit? Ka pak ngritje të klubit, e dishmë është, se ka dhe pak e një, e kemi ngritje klubit nivel më të lartë, që është edhe na njofin përgjësi, me thonë klube shka mirë me futsal, me thonë klube të Balkane, klube të Evropës, shka këna lytë me klube në tërkomtarë, shka këna lytë me pas loja. Përgjësina njofin, edhe është një pozitivitet. Po besojme edhe me pak financa, tjepi pak finansisht, tjepi ma stabil, se mbarë këtë atë financat për një klub, se se një kresor është, që tjesë finansisht tjesë stabil, që të ngrishë një tjepi alo ma lartë. Ndali me atër pak të këmbështetje financiare, të kushtet në klub, qka ofro, qfar mungon këtë rast, është mirë, flasim në nivel tonin, si janë përgjësi kushtet pa? Po përgjësi kushtet, që shka më dhe më dhjetë që është futbolit e në Maqedoni, për futsalit që është që nejmi në link, në rangimi me ligën e tretë. Ashtu në logaritin. Po, në logaritin si më ka ligë e trejtë e futbalit. Shumë futbal fushtë male, që është në logaritin. Po, finansinsh ma me dyqysh, kipi do finansor privat që në finansojnë, plus komune e qajirit, që këna finansojnë këtë njerë. Përgjësi kushtet elementare për stërvitje, për ato që janë gjërët elementare, gjërët e nevojshme? Po, gjërët kushtet elementare në mirin, përgjësi njerë mirin, po mund të në mirë. Ullësi e klubit, si është, janë detyren e dur, si është bashkëpunimi i, themi, lojtarve me ullësin e klubit, sa ato janë gjithmonë në mbështatje? Po, jemi bomë në si një familje, përgjësi se jemi edhe shokë, ka jemi në si një familje, jemi shumë të afurt, jemi, dhe ta në kone, jemi edhe përkrajnë shumë, edhe për në përkrajnë kryesi e klubit, po në e përkrajnë kryesi e klubit. Në thanë, thashtë jemi bashkumlje momentalisht, që ta vazhdojmë qështu. Përveç kampionatit këtu në vend që kemi, themi, si synim kryesor, sa e shifni, themi, edhe të jeni gjithmonë edhe më, të vazhdojnë më të rukëtimin në garat evropianet, vazhdojnë edhe më larkë, në garat ndërkomtare, sa është, themi, kjo edhe një prioritet, një qëllim e futsal shkupin këtë rast? Abe, qëllim jo është marmi garat, më është shpalmi kampionet, marmi garat në lojat ndërkomtare, se kemi marrë dhe pjesë, kemi ndër ekipjat, kemi kalu main round, kemi rundën e partë, shkova shumë. Synimi është që të arim sa ma lakë,
trim, sa më njëtë se ta përfatsojmë futsalin, ta përfatsojmë dignitet më të mirë, më thamë, për Macedoninë, me di që lutë për futsal, këtë Macedoninë, ka futsal, dhe që është një milionin. Ka kapacitet futsal shkupi, ose në përgjësim? Besoj që për Macedoninë ka kapacitet, për lepër të kompjutare ka kapacitet, me do përforcime të vogle, me thamë, një dytër përforcime, besoj që mund ma rritë. Se kemi ma dhe përvoj, Kemi më atë eksperiencë, kemi atë përvojën të... Pjesën kryesore, tani veç më ngellet që të përforconi dhe të vazhdoni më të në garat të emi ndërbëntare. Besojnë, se besojnë që ta shpavni kampion edhe ta shovin dhe, si shpavni kampion, masë një këshifmi e shovin që do kalojnë. Keni një curi pozitive tani në këto 4 gjirot, të ndeshe arshme do të jetë uthimin në Struk, dhe të jeni mjësafir të KMF në Halon. Mësa e di, këtë janë debutues në ligën? Po, debutues janë në ligën. Ligën e parë debutues, po do të jemi me një seluat e tjera, se kitë loja, dhe që është, që kemi hi në loj, Allah kërbesojës edhe me këta. Zotan në shumë i mas një këndërshtar, do të kemi respekt maksimal për këndërshtarin. Jeni të pregaditur për këtë ndeshje, po? Po, po, qartë, që më thonë, se të në loj, ndeshje për ndeshje Pestër vite kemi prej nesë, pregatit me i analizojmë lojat që është lujnë këndër shtartë. Po, të ndalem pak të punë e reprezentacionit këto, kemi të futsali, si është, si e shefë në këtë rast, po është pjesë marje lojtarve në këtë reprezentacion? Po, kemi lojtarë për reprezentacion, kemi lojtarë dhe shkallujmë unë A-10, kemi 2-3 lojtarë që ka marim pjesë, edhe për reputacin, a reputacin edhe do kemi letarë. Me thonë që e kena me 4-5 letarë shka marim pjesë në reputacin e maqonis në futsal. Po, dhe kjo sa është për shumë dhe temi një ngritje për klubin tuaj që jeni edhe ju kapiteni klubit, po është dhe bashkë letarët që janë pjesë e reputacionit. Po, mire ku të kesh letarë të ekipit, që edhe është një eksperiencë plus. Ato shka e marrë në atë përvoj, shka e marrë në reputacion, mundet me edhe në klub me... Sigurisht, pa mund të transferojme. Më transferojme edhe në klub. Qaj është plusi i madha saj. Atëherë, Arsim, unë falenderoj që ishit pjesë e emisionit Pasqyra Sportive, që në datë kohë tjeni këtu së bashku me ne, paka shumë për të njëftuar shikuesit më gjërë rrëth qëlimit, aspiratave të klubit, shpresoj që do të shihemi sërisht në ndonjë takim të radhës, pse jo dhe si kampion i vendit. Po, besoj unë herën tjetër do të shihemi, do të sjellë edhe kupën. Falënderoj shumë për ftesën. Faleminderit. Sukses edhe më tej. Faleminderit shumë. Dhe miq të dashur, këtu edhe përmbyllim emisionin Pasqyra Sportive. Ne vazhdojmë me disa informacione ku gara më prestigjioze e futbollit evropian në nivel klubesh. Liga e kampioneve rikthehet nesër dhe kuptohet edhe të mërkurën me ndeshjet e rrethit të 4 të fazës së grupeve. TVM2 të mërkurën ju sjell takimin e grupit C, Borussia Dortmund përballë Ajaxit me fillim në orën 21. Ajaxi me 9 pikë, ndërsa Borussia Dortmund në pozitën e dytë me 6 pikë. Sigurisht para këtij takimi do të jeni këtu së bashku në studion e hapur me kolegun Denis Shavani për të analizuar për ndeshjet e Ligës së Kampionëve. Kuptohet edhe gjatë fundjavës, më saktësisht transmitimet e ligës elitare në vend, duhur nga dita e premte, ora 13, Makinia Gjorçe Petrov do të përballet me Shkupin, kemi këtu transmitim të drejt për drejt në programin ton, po ashtu të shtunën, ora 13, Rabotnički përball Akademia Pandevi. Me këtu përmbyllim emisionin Pasqyra Sportive, takojemi sërish në emisionet e radhës. Mirupafshim.